autoriale. Kushtim, na kemi hy me një kush që këtë që ka vjen nga përëndimi është pro-serbe. Dhe kjo kusi maj rezik shumë që leadershipi përkasisht politika Kosovës e ka pos dhe herë një historinë e vetë. Kosova Mustarëme ka pos një simpati qysh me kushtetutën e 74 Shqidnesh Jugoslavi të përëndimit. Dhe qaj përëndim ka bon rezoluta për mos shkeljen ose përmbrojtën e drejtave njeri që Jugoslavia atëherë shumë mas të rëtëni që të filloj me shkelë masovikisht. Problemi që na nuk e kuptojmë përëndimin sepse nuk përdojmë me i përqafu standardet që vlenë për të gjithë, vlerat e përbashta, sepse na nuk po silmi si shtetë normal, demokratik, liberal, po qesëm kushte, po qesëm tarifa, pakicat nuk për respektojmë, të drejtat e leqme që janë një kushtetuta Kosovës, nas për jam njëmë si leadership, si qeveri, si politik, po qojmë polic ven investimeve, ven... Tu kon milion bonda. Ven shkencës, ven... Matoshi, që dhe është edhe ma demokratik? Kosova a Serbia? Po, shiko, problemi që shiko me njeve... Që dhe është Kosova a Serbia? Që nuk e kuptën që anë në levëton politikë. Une jo maj që i konë, a vështë shtu u kumë luftu ku drejtë në Kosovës, jo ti. E drejtë a Kosovës, po gjithmonë, shiko, e drejtë a gjithmonë, po lepë ta klasë. Gjithmonë e drejtë a nonë në Kosovës. Por, e kuptët edhe mësonu me kuptu të edhe Albini dhe kretë ju që përzini gjithnohë në gjithditën. Mësonu me kuptu vërë një farë. Në politikë ka interesa nuk ka drejtësi. Në të në mija. Diskutujem që do interesa, a në të mija në rapidim që ka interesa. Kush ishte nga njësë dhe këtu ishte ideja, kush ka ndryshuar, kush ishte në drejtë në këtë moment kur kishte padur kushtet të ndryshme Bashkimi Evropian Gjermania edhe kur kishte padur Kosova, para Banskës, pas Banskës. Orientimi ju në përëndimur përkastisht për NATO edhe për BEI, integrimin BEI, jonë njetikës, jonë qëtë, jonë projektimi dëshira.